mendova se do ishte dita ime e fundit. Në fillim, zhurma dhe zërat më trëmbën dhe nuk e kuptoja se s'po ndodhte. Dera u hap në oficer të policisë të maskuar. Nga frika, nuk e kuptoja se ishin policë që vinin të më shpëtonin. Tani, dhe unë i shërbej komunitetit. Hello, sir.